Socialistët kanë tentuar sot të rikthejmë opozitën në tërezën e bisedimeve për reformën zjedhore. Bashkryetari Socialisti Komisionit, Damian Gjiknuri, ka nisu një email dy negociatorve, o Erd Bashit e Petrit Vasilit, duke o propozuar që këshilli politik të mblidhe të inter në ose ditën e premte. Gjiknuri vë në duke se të dy apalet nuk duhet të mbasin ko pasi reforma duhet në byllur brenda 31 majit, Realizimi reformës zgjedhore është një kusht i rëndësishëm i integrimit e Europian, për mbi të gjitha një premis shumë rëndësishme për të gjitha palët politike, me qëllim realizimin e zgjedeve të lira dhe demokratike në vend, shkruan Gjiknuri. Të hënën opozita bojkotoj mbledin e këshillit politik, si reagim pas prishës të teatrit dhe ende nuk dijet nëse ajo do të kthehet apo jo këti avë në trezën e negociatave.